Për të rikthyer tani me një tjetër histori. Histori të tëftuar, po aq interesant dhe që është bërë shumë viral kudo në rrjetet sociale, është një person shumë i klikuar për shkak edhe të angazhimeve të tij. Flasim për Shkëlzen Veselin, një shqiptar i cili jeton prej vitesh në Itali. Shkëlzen, mirëmëngjes. Mirëse na erdhe, kënaqësi që të kemi në studio. Me Shkëlzenin në fakt u njohëm edhe gjatë periudhës së festave të nëntorit, kur ju treguam për atë që quani ndryshe të djalin e shqiponjave, sepse ai kishte pasionat të bërinë shqiponjave gjithmonë më shumë gjigande që porositeshin nga shqiptarët. Kudo në botë dhe ndodhit sot për festat në Shqipëri dhe i tham pse jo, ajde dhe në studion tonë për të të njohur më shumë. Kështu që vërtet të falenderojmë që jemi ne. Besoj ka qenë një periudhë kjo me takime me të afërm, nga një shtëpi tek tjetra, besoj ke takuar një tafër. Po normalisht do të shkish ke halla, do të shkish ke dhaj, do të shkish gjithanë. Plus vazhdo ruan këto tradita, ha? Po. Plus që normalisht ne kemi shtëpi private dhe ka shumë punë shtëpie. Sidomos shtëpinë tonë ka shumë edhe tërmeti, edhe kemi pas po. Kemi pas shumë punë edhe ke shtëpia. Po, të kanë ndihmuar edhe, domethënë, profesioni im bazë kush është? Profesioni im bazë, domethënë, profesioni im bazë është shqiponja. E pra, domethënë, ajo angazhimi që ti kryen me ndërtimin e tyre është angazhimi jot kryesor. Po, po, po. Tani ne duam të të njohim pak më shumë të ty si personazh, pra. Si i keni Itali? Ta nisim që aty. Si kanë Itali. Atëherë, unë punoj në Shqipëri, si marangoz. Po. Edhe normalisht pagat janë shumë të ulta. Po. Sidomos në qytetet rurale si Kruja. Edhe si gjithë tritë. Po. Me gjithë mënyrë më ikë. Dhe kjo ndodhi para 9 vitesh apo pa, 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 shumë? Po, po, pak a shumë 9 vite. Dhe si u përballën në Itali? Cili ishte profesioni i parë me cilin ti ndeshe? Çfarë vendi shkove në Itali po? Në Kalabri kam qenë fillim fare. Po, dhe si ishte? Atëherë në Galabri kam punuar dhe më thonë si bari, me lop, me bagjo shumështi. Të gjona ka qenë të parat, pak të në tre vitet e parat punës. Qa, po me Shqiponjat kur filove pastaj? Me Shqiponjat ka 2 vite, gjithsej. Po si nisi kjo puna e krimit të këtyre, e simbolit të më të famshëm shqiptarë që ne kemi, Shqiponjës dukrenare. Si lindi kjo ide? Atëherë, kjo lindi rasisht. Unë jam marrë në gozë normalisht edhe pas punës o merë edhe me gjora druri kësho. Edhe kur marrë shtëpinë e re, bona i shqiponjë për vete. E vuna mund. Sa të vogël e bërë? Jo, një metër kam bërë. Një metër, po, nuk ishte e vogël shumë. E ke akoma shqiponjë në parë që ke bërë? E ke dhuruar? Më ka thy. Tu ka thy, rrë? A, sa keqë. O nëse që në këtim e bukur. I kam bërë vetëm kokat. Dhe pas të ti fillove t'ja të regoje miqve, apo i postojnë rritë sociale? Po, bravo. E publikova, po. Normalisht edhe më pyten, e shet. Që ti shoj që po, normalisht. Po. Dhe kështu fillove? Dhe filloj 1, 2, 3, 4, 5, shumë fare. Kur publikove disa video në TikTok, po, me 100 mijë shikime. Ashtu, ha? Edhe shumë kërkesa. Shumë kërkesa. Për sa kohë realizohet një shqiponjë? Po varet nga formati, domethënë. Si, po, bravo, është sa e madhe është, ha? Po. Domethënë flasim për masën 1 metër, duhen paktën 7-8 orë. E janë prej drurit gjitha? Po, gjitha prej drurit. Dhe ka të bukur këtë pjesën e ndriçimit që ti i vendose, i bën më të veçanta. Dhe ti më të madhen e ke bërë pikërisht për përfitimin e pavarësisë që ishte data 28. Sa ishte ajo rekordi? 2 metra 30 centimetra. 2 metra 30 dhe kush ta kishte porositur atë shqiponjë? Në Milano. Në Milano. Po, aty do shkoj. Sa shkojnë çmimet e këtyre shqiponjave? Aja, për shembull, le të marrim një me një. Një mesatare shkon këtu 200 euro, domethënë 1 metër. Po. Që është më e madhja që çojmë me pas. Pastaj 1 metër gjys 2 metra që çojmë me mjete të tjera, kanë çmime të tjera. Po këtë të madhen që bëre për datën 28 sa e shite? Këtë 1000 euro. Sa? 1000 euro. 1000 euro. 1000 euro. Bravo. Po nga cilat vende kërkohen më shumë vin porositë? Janë nga shqiptarët që jetojnë jashtë, kanë vështirësi shqiptarët. Po, normalisht. Ose shqiptarët që jetojnë në Shqipëri por që kanë biznese. Që vendosin shumë për të vendosur në biznese dhe po, në Shqipëri po. Që janë restorante lokale. Po, po, po. Në përshpia shumë pak. Në përshpia maksimumi porositjen e migrantëve që ta sjellin në Shqipëri tek shtëpia vetë. Po, nëse kërkojnë modifikuara shkëlqen për shumë ndonjë iniciale ose me gjëra të natyrës, po, për shtat gjitha ose me ndonjë shkrim, me ndonjë thënie personalizuar. Cila ka qenë më e çuditshmja? Ka një që ka qenë më temi më që të ka ngelur në mendje siç ti e tregon thua që më kërkoi një herë njëri diçka të cënë aty. Shikom, më çuditshmja do të thënë është njëri që vuni makinën si foto me shqiponjës. Me shqiponjës vuri makinën. Edhe do të vëmë sa të thuyen shqiptar. Në mes të shqiponjës. Po, bravo, unë bëj shqiponjë edhe me foto. Më thon vendos portretin e një njeriu. Po, në pas të kokës. Do të thon këtu në mes të. Pra ti ku shkuetur Albania për rastet e tij, për shkak të foto.
Foto, ishte foto në makinës. Foto në makinës, do të shqiponja. Sa të fiksojnë shqiptarët në makinë. Po shqiponja ku do ta vitë pse në makinë? Ke mui në shpinë. Ke mui në shpinë. E bukur, ke shumë e bukur mirë. Me të atë, për të lëmë... Ka kërkesa nga më të çuditshme. Një qas ka, naturisht. Ja, dhe për mua ishte çuditshme, faktikisht. Po, shqiponjat nuk janë i vetmi angazhim që ti ke. Sepse ajo që na bëri përshtypje ishte edhe kjo ana tjetër jotja. Sepse ti merresh me hipoterapi. Pra, kuaj të cilët ndihmojnë fëmijët që janë të spektrit autik. Na tregu pak ç'lidhje kishte kjo me ty? Si arritet ta mësosh këtë terapi? Atë pas ta ushtrosh. Një ndër punët e mia ka qenë një qendër hipizmi. Ku mësh me shërbime kuajsh me hipizëm, edhe aty kishte 2 orë ditë, domethënë bëshin hipoterapi. Edhe unë nuk e di, merri vetë me ndihmën e atë instruktore, më ndihmoja shpesh për punën. Po, e ndihmoj edhe më thonë shpesh. Si është reagimi që kanë fëmijët ndaj kësaj terapie? Qetësohen komplet, domethënë, me kalin, po. Nuk e di, nuk është rastësisht, domethënë, që kjo terapi bëhet me kuaj. Sepse qetësohen komplet, domethënë, me kafshën. Pra fëmijët, çfarë si ndjehen, si sillen, si ndryshojnë? Domethënë, si ndalon qetësimin që u krijoi atyre fëmijëve? Domethënë, janë më të nëse dihet, për shembull, është direkt, sepse në momentin që vjen, po. Është ose i irrituar ose duke bërtit me atë botën e vet. Momenti që hyp nuk ka menën vetëm ke kali, kupton? Sepse unë kam punuar shumë me kuaj. Me kalin sikur flet, si është si njerëj. Kupton çdo lloj lëvizje që bën. Qofse ti ke frikë, kali ka frikë. Do të thonë qofse ka për të për drejtësi që ti për një lidhje të ngushtë pas kuajve dhe njerëzve. Është vërtet normalisht qofse dy rastësh domethënë me hyp një kal. Qofse ti ke frikë, se normalisht shumë vetë kanë frikë me hip kart. Po prindrit kanë besim që t'i sjellin fëmijët e tyre te kjo lloj terapie shkencëse, janë shumë sigurt. Janë shumë sigurt sepse janë kuaj gjithsesi të stërvitur maksimal. Edhe ti ke parë rezultate që ndoshta në terapitë të tjera mbase kanë qenë ose vonohen, pra janë më efikase. Është e kushtueshme si terapi, se kam përshtypjen kanë një lloj kosto këto terapitë të kësaj natyre. Tek ne ka qenë 25 euro gjysore. Aha, një seancë, le të themi, një seancë. Gjysore, seancë 25 euro. Po. Që nuk është shumë. Sepse normalisht duan dy persona domethënë që ta bëjnë atë gjysore. Po, nga shqiponja të kishte kalim goxha i madh, si ndodhi ky kalim i tjetër se pas ke bërë goxha ka përcime në jetë. Shumë gjona. Po, pra. Ke provuar gjitha. Dhe je lidhur edhe me këta fëmijë sepse di që ti kujdesesh në mënyrë të veçantë me një fëmijë apo. Po, me një fëmijë. Çfarë marrëdhënie ke krijuar me të? Më shumë se vlla. Më shumë se vlla. Pak a shumë. Po pse si është si lindi kjo marrëdhënie? Po, ja ky është rasti mbasi keni një video. Po, them si vlla sepse këto kanë nevojë për ne, kupto? Him pjesë edhe gjinafi, dhe më thonë që vjen shumë keq. Sepse ndodhët ma gjinë dhe duhet, a i është si kërkon ndim. Edhe kur nuk fletë, kërkon ndim. Sa vjen që është këtë djali? Kjo është 22. 22? Po. Dhe përsa ko është këtë djetë për të? Unë kam që e njofë mbi 5 vite. 5 vite? Po. Pra, i të këtu shikon jo vetëm si tuash terapistin e ti, por edhe një loj miku, apo është përmërsim? A i më shetë si mik. Ashtu, ha? Pa, i po. Është përmërsuar në këto vite, dalon përmërsim? Shumë, folur, mregime, sepse ka qenë shumë i dhunqëm. Qa i shkakton mësë shumë të këto loj problematika shte këta fëmi, nga perceptimi jo? Po, aty vetë të dishkështë dhe më thonë si mas finjes, qofë se ti një ditë, interpret diçka që ja ke bo për ditë, irritohet komplet. Në më thonë, do të përherë të përdiqme në vend. Ti edhe një kambjament të vogël, dhe më thonë, i ndryshim të vogël, duen vite që t'ja bësh. Pra do shumë durim si punë, nuk është Ti do rikëtesh prapë në Italia, po? Kjo ishte periud të pushime, shë? Sonde, arsë dhe fundit. Mirë, ne të urojmë vërtet rrugë të mbarë, falenderit shumë që stacioni fundit i atyre vizitave qokave që bërë ishte këtë, ne? Pa, ishte e shkuaj. Ishte shkuaj. Një personaj dhe veçantë të duan të gjithë, kështu që. Shumë falenderit juve, shumë cilëshëm. Shumë suksese. Një punë mbarë dhe suksese dhe juve. Një vitë sa më mbarë. Suksese për gjithë juve. Sidomos shqiptarët që jetojnë jashtë janë dhe ta themi ata të preferuarit tanë që e bajnë pak më me histori e bajnë pak më me hatër histori të fsheura dhe që kemi dëshirë të zbulojnë po dhe këta që kemi këtu i duam shumë gjithmonë.